Muzikuar i audio e në video kasjetave Beni. Ka qënë kesh të ta, o Beni, o që dhe të këti që se më thanë më shkuek e këto kasetere i qira se kanë dhe kajnë ka zhanga zhanga. Më ka qënë ka këtë majra, Beni, o që këto i kira. Më thanë qënë stereo të mërë t'i gjizome. A i bon që në studio Beni? Stereo me o kretë që shkam di njo, kretë këto i kira. Këtë që shanë jo, që e në këmarë Beni rabë? Nëj se kje t'arësëm, kje e për kaseta. Po, Benoç. Bujrëm t'urdhënysh. Po, prejt, no, lo. Kasetat kur t'isht hajshme i përlishme t'rizën. Se në që isht shajta, se t'on kam bja t'arë. Ma e kje po shumë. Sahat të mori se bon t'arësëm e në sahat kimi për gjysojeve. Merë, merë, që t'am t'rek, a i ndryshni t'am t'rek që sahatin. Që t'i po ne, ama të mori që në t'rajkime, në lebile në Ha? Qe që ne? Ajde. A më qëlua, mund ka o thonë kënë ka o në qoj kasetat mejra, ha? Kasetat mejra kimi programet materjeja që dalin për vjetë në e këto i keje, orë të shype. Pe që që e jo bëjnë? A bon darsëm? Po. Po do t'i morë gjithë programet e rajë. Kiti ma, se në nuk duhem vesh për darsëm, ta merri. A më proteksionit beni? Gjera zdo? Produksionit Beni Kretion. Sa shtam ka thonë shkohet? Majre torbënin e më bo lapja, ja. Kret kasjetat e kamtarve matë njove, gjithë troje shqiptare ka jo. Video kasjetat i do gjithë. Vini video, vini video. Gjithë programet e raj. Matreja. Kret programet e raj gjenë vend. Se e ti. Ja, se e me. Non më dhijet. Non më dhijet. Njës, njës, e në video kasjetat të më dhijet. Kolaj e bujt me tërë, nuk është kërëzit. Që shkjeri, jo? E jo, fjeshtë, s'ka dy javë se ka dajtë. E, pa qëte, a di që të reja? A di, me një fjallë. Kjo e ishte produksioni muzikor i audio e në video kasetave Beni.